ishte e përsëritur, ishte e qëllimshme dhe ishte mediokër. Nuk mendoj që duhet paditur gazetarët, po nëse vjen puna që kjo duhet zgjidhur me gjykat, do zgjidhet me gjykat. Por un kam përshtypjen që zoti Rama ju i keni thënë pikërisht kundërtën kur ka dashur ta bëj shpifjen, ta kriminalizoj shpifjen, kur ka dashur të kontrolloj më shumë në mënyrë ligjore, si thua, të ndryshoj kuadrin ligjor për gazetarët. Jo, në çdo rast, edhe në rastin e zotit Rama, se edhe ai me gazetarët kritik nuk është shumë miqësor, më përmenda pak më parë fjalën Kazan, unë do të preferoja edhe marr shembull botën e qytetëruar ku nëse ka shpifje kundër një personi, qoftë ai që artikulon këtë shpifje është gazetar dhe që politikan ose jo, ai që atij që i drejtohet, është më e udhës që të shkosh në gjykatë dhe ju përmend pak më parë urdhrin, po themi zot Berisha në 2005-ën, jo të gjithë kanë zbatuar se një ish ministri i tij në atë kohë ka ngritur një padi, po themi ka vendosur mos sa zbatoj vendimin e zotit Berisha, në atë kohë dhe ka ngritur një padi ndaj të nënshkruarit, por nuk ka rëndësi, nuk kemi për histori, po do të preferoja që më mirë një patën një politikan në rast konkret, nuk bëhet fjalë për njëri të zakonshëm, sepse Berisha ka qenë 8 vite president, ka qenë 2 mandate president, 2 mandate kryeministër. Pra është më e udhës që të shkosh në gjykatë dhe të presësh një vendim të gjykatës, sesa të përdorësh një gjuhë pse jo një gjuhë dhune, ndaj disa kolegëve, qoftë edhe atyre që mund të kenë gabim ose mund të mendojnë ndryshe, po ti quash kriminal që zën pusi, për mua është tepër. Me shumë kënaqësi që të ketë një konsensus të gjerë në qëndrimin tuaj ndaj padive për gazetarët, pastaj kuptohet që është e thjeshtë për ata që duan ngrim padi që të ngrim padi. Për sa i përket SPAK-ut dhe reformës, kjo është një reformë që ka kidnapuar, pra, për ta thënë shqip, ka rrëmbyer. Ka grabitur drejtësinë në Shqipëri, ka grabitur Shqipërinë. Po ju them vetëm një fakt. Është kontrolloreni vetë, meqense se mora me vete, po ra tani biseda. Është ligji 95/2016, që flet për organet e drejtësisë. Ne në 48 deri në 51 përcaktojnë se si SPAK ka të drejtë të survejojë privatësinë e gjyqtarëve. Në cilin vend të globit që ka shtet ligjor, ka prokuroria të drejtë kontrolloj gjykatën. Kjo ishte një drejtësi që kapi gjykatën dhe sot reforma është miratuar me konsensus zonë Maltezi nga gjitha partitë me 140 vota në vitin 2016. Pra, do të kishte një vullnet nga gjitha palët politike për ta miratuar. Kushtetuta. Kushtetuta, patjetër. Ligjet e tjera në mënyrë të njëanshme u miratuan nga majoranca në shkelje të marrëveshjes që ishte bërë më përpara. Dhe kjo janë totalisht të njanshme. Pikrisht ato që opozita nuk pranoj të fuste në reformën kushtetuse, i qoj në Venecia, Venecia i rëzoj, këta i futën në ligjet organike të drejtësis dhe i miratuan me votat që kishin në parlament. Kështu që kjo është një drejtësie kapur. A kam besim unë të këdrejtësia? Unë kam besim të ke vërteta. Këto janë 500 faqe me gënjeshtra, e vërteta vonon, po kuptohet që del dhe unë s'kam asnjë dyshim që do dali. A ka gjyqtar të ndershëm në këtë? Jo, jo vërteta, drejtësia. Pra ajo që duhet kuptoj dhe kuptoj edhe qëndrimin tuaj për SPAK-un, për tre shkallët e gjyqësorit. Keni besim apo ju e bëni se ju keni qenë mjaft aktive? Po. Edhe në daljet publike gjatë kësaj jave. Pra, ju mendoni që betejën me drejtësinë keni të humbur dhe përpiqeni të fitoni betejën, po themi me publikun, për të mbushur mendjen njerëzve apo mendoni që kjo mund ndikojë drejtësinë apo pra, a keni besim tek gjykata, domethënë për çështje konkrete, jo në përgjithësi si produkt reforme, por për dosjen tuaj. A kam besim tek gjykata? Është njësoj se thua se kam besim te reforma, kështu që përgjigjja do të ishte jo. Po a ka në gjyqësor gjyqtar të ndershëm? Ka. A do të luftojnë këta me çdo kusht të largojnë nga shorti gjyqtar të cilët nuk kapen? Po. A besoj unë që kjo dosje do ketë një kalvar? Kjo dosje është një lindje e dhimbshme. Në fund pa diskutim që do të lindë vërteta. Por derisa të lindë, dhimbjet do të jenë ato që shohim. Okej. Lëboja?